Через та, де хто? Дошла на жити на та, побесить на жити на гальо. Те провели, але пак деяку мою мишку. Чого ж то, як сюрін льо я? Po momentali është që po mund më gjindë, dikush po i kodrë shumë mirë, po duket naltë, edhe pësër pak larkë, po duket mirë. Veç pak, qito patika nuk jam për futbol, edhe dyqysh. Fushare! Nuk ban me një me kësi patikave, ma mirë hi, dalë më mës të zhryti. A te përvaj atë mirë? Ku qysh po shkoj ka dhe topi? Nejse, a po të fusha është e re, e mirë, e ndresne. Po, a kësha pas qep një kazu diska? Kësere, kësere sta, dhe këto, kësere sta? E, që atë jeti fëzët janë. Kjo është lartësi mbidetore, në Bolivije kanë këta, Argentina pa tup një Argjall Zarra, ti lartësis mbidetore. Ti fosë që atje, knashin të e këshyrë. Për ndryshë investime, jam premtu, të këshyrin që farë investima, kur po kryhet. Qështu? Nejse se tash s'ka le ujvish, qështu diqka? Hypin qytetar dhe e fshatit Hëgoshtit me këqyrë klubin në tynit zemrës, kikën. Ndoshtë në gjitin ata, po besoj që gjitin ata, halo, te provoj edhe pak dejku më i më shku. Ku? Qëtu? Qëtu diku? Një pamje? Pamje e mirë, valla. Veqë, a bënë më ullë? Qështë? Qështë e këqyrin loja janë? Interesant, pa mje mirë. Po natyresht, na më të knaqën se ketë, më të lumëtër se kretë. Gjithë janë të lumëtër, po na jemi më të lumëtër se me të vërtet kena vujshëm për infrastrukturë, për stadion. Si do më skone e fundit, to 4 vitit e fundit, se jenë bo standartet ma të PUEF-es dhe FIFA-es kërkesat ma të mira, ma të mlaja dhe s'ka pas mundësi në stadion e vjetër me Bogara, po tash këta jena shumë të lumëtër. Qka po ndodhë me tribinat, kura për mëtu që ka më qru ku pju këqyrin të fazë lojtë? Po natërresht, të fazë të kërkojnë ata me urgjenë, sepse është vendi tyne për mullat të, po tribunat na i kena në projekt, krejtë janë projekt që kanë mu punu. Gradualisht, po e para që për neve ka qenë prioritet, kanë qenë stadioni, fusha e gjelbërt. Pastaj ato. Ato kanë më punu si vjetverës, besaj që kanë më punu këtu, që kanë me mujtë, kanë bëjmë pas mundësirë dhe me edhe shikusë më konë aty më ullë. Po tribuna kresore në dreqën stadion e ri që do të punohet vitet arshme, edhe do tjetaj stadioni kresore. Pasë që kjo është stadioni edhe ndimës, përshka sa është me bari natural, kjo është me bari sintetik. Besaj që edhe ato vitet që do të vinë, do të bëhet shumë mirë. Momentalisht qysh për shikojnë? Po momentalisht qysh po mund më gjindë, dikush po i kodrë shumë mirë, po duket naltë, edhe pësër pak larkë, po duket mirë. Po amja është e mirë penaltit, po disa rreth stadionit, po na bje keqa, më kjo është filimi, besoj që shumë shpejt edhe ata kanë me pas mundësien, më konë vendet mirë. Edhe projekti është i parapam stadioni kryson me shkallë me të gjitha, po edhe kjo këtu, kjo kodra që po duket sot e vrash që po duket sot, në tarmen është me kaskada. Me kaskadat e kam bjellit pëmve, ka jenë projekt ato që kanë mu bo, kjo kanë mu bo mrekulli. Po vetëm, thëmë sincerisht, thëmë, do të pak durim. Se kur të vinë dita fundit e projektit, kam mu konë mrekulli e në vetja, kam mu konë ndyrë stadionet më të mira, po thëmë, kam mu konë ambienti më i mirë, kam mu konë. Edhe ajo është në projekt, është e përfundume, po stadionit tjetër nuk ka fillu edhe pak, përshka këtë disa procesëm që kanë Ministria
me tendera dhe besoj që shumë shpejt edhe ai ka me fillu edhe ka më kon, edhe ai ka me ardhë një ditë që ka më bo shumë stadion i mirë. Ata kanë premtu far date për afërsisht far viti? Data, të më drejtën premtimin, ai ka qeni para poan para 3 muaj me fillu. Po problemi është po ankon diçka, nuk e di këto procedura që shkojnë në proshë për që të farë ankesa, që ankesa, nuk e di që shionë ato, po që ato janë pengesat. Për neve janë që ato pengesat që s'ka fillu aja la. Stadiumi në Rina e pa në pak servitit lejtarë të servit, u dokshin edhe lejtarët ma të... Po, natyrisht, që t'jo thëmë drejtë na që dy vite na nuk e na pas teren për servitje, si do mos sezonën dimrore, që është mas problemi. Sezonën verore këna bo në Kamenicë. Po sezona dimrore është ajo është stadion me bari natyral, na nuk kena pas mundësi. Në Gjilan ka mbi ngarkesë. Na kanë dhënë disa klube, na kanë dhënë gjysën e fushës në ai herë kur kanë pas mundësinë. Po më shumë kena bë punën në stadionet e fushat e mbulme. Fushat e mbulme nuk janë për trening për ekip futboll të madh, po kushtet ishin tilla. Dhe vështërsitë që na kanë provuqetuar në janë çato. Për shkak të terrenit dhe treningit që s'kena mujt me bë adekuat ku duhet. Po tani që kena artu, natyrisht, lejtarët janë shumë më shlirë për morin frymë, më mirë po punojnë, pe kanë kohën e duhur, pe kanë mundësinë, kur po dojnë, edhe po punojnë sa kanë mundësi. Po une du të falëndëroj kryetarin e komunës, zotin Kadri Rahimaj, për këtë punë që ka bëtë madhe, për punë të vrashta që ka kryjë krejtë, mbushin e rafshimin e këto rëthojat e... Po edhe presidentin Agim Ademi që na ka mundësu pjesën që quhet sport, pjesa për shembull kjo tepia, na kanë pru bankina, na kanë pru shtylla, domethënë na jemi mirë njerëz gjithmonë që na kanë mundsuar dhe na kanë pru këto. E tash çysh ja bën me zbrit ata, unë nuk e di. Po provojmë. Pa. Sfida dhe një qytetarë me këtë klubin e zamrës.